Përshëndetje të nderuar dërshikues, juftojmë si zakonisht në këto orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Komiteti Veteranëve të Rrethit ka përkujtuar sot në një takim të organizuar me antarët e këti komiteti 9 majnë 72 vjetorin e fitores mbi fashizmin. Në një kohë kur 78 maj në Europë njihen si data me rëndësi historike që shënojnë kapitullimin pa kushtit e Gjermanisë naziste, 9 maj përkujtohet edhe si dita e Europës, dita e fjalës së famshme të ministrit i jashtëm të Francës Robert Schuman në 9 maj të vitit 1950, në të cilën ai shpalli propozimin e jashtëzakonshëm për Europën e Bashkuar. Shqiptarët ashtu si dhe popujt e tjerë të Europës dhe më gjerë popujt e tjerë të botës u angazhuan në një përpjekje të madhe luftarake dhe të përgjakshme në krah të koalicionit të madh antifashist. Për shkak të angazhimit në luftë duke përfshirë edhe moskuptimit e tyre të mëdha, shqiptarët paguan një çmim të jashtëzakonshëm gjaku dhe sakrificash të panumërta njerëzore. Nderimi i këtyre sakrificave është nderi çdo gjenerate shqiptare. Nderimi i luftës antifashiste nacional-shqiptare, nderimi dëshmorëve dhe heronjve të lavdishëm të luftës nacional-shqiptare, nderimi çdo faqe të kësaj lufte dhe i vetë datës së shlirimit të vendit tonë 29 nëntor 1944. Por vetëm nderimi nuk mjafton. Sakrifica e mira djemve dhe vajzave të Shqipërisë që ranë në një idealizëm të pashoj që në luftën për shlirim meriton më tepër. Meriton shumë më tepër se sa fjalët, edhe se sa përveç fjalëve është mundur të bëhet e tregohet gjithë këto vite. 72 vjetori fitores mbi fashizmin është përkujtuar edhe në qytetin e Sarandës. Komiteti i Veteranëve të Rrethit ka organizuar një takim ku merrin pjesë veteranë, familje veteranësh, familje të dëshmorëve të rënë gjatë luftës nacional-shqiptare, ushtarak në lirim e të tjerë. Merrin pjesë gjithashtu edhe nën kryetari i Bashkisë së Sarandës, zoti Jorgo Mitro, si dhe sekretari përgjithshëm i kësaj bashkie, zoti Gëzim Selmani. Kryetaria e Komitetit të Veteranëve të Rrethit, zonja Neriman Gjivogli, i dha fjalën fillimisht ish ushtarakut Ymer Merkaj, i cili në emër të Komitetit të Veteranëve mbajti referatin mbi kontributin dhe luftën e madhe të popujve, duke përfshirë këtu dhe popullin ton në luftën e dytë botërore dhe fitoren ndaj fashizmit. Mbas një historiku se si filloi lufta e dytë botërore, shtrirjes së saj dhe forcat pjesëmarrëse në të, ai vuri në dukje kontributin e popujve të popullit ton në luftën ndaj fashizmit. Se sot 72 vjet parë, më 9 maj 1925 përfundoi lufta e dytë botërore. Një fitore e madhe e popullit të botës, në që fashizmi u mund, bota shpëtoi, morë shpërym lirisht. Në vazhdimësi bota tje nga komunitetit përbitiv, ka patu luftime të përgjakshme, me pasojat të mëdha në humbje jetës njërzore, shkatërime, mjerim, lot e uri. Por lufta dytë botërore është më e madhja dhe më shkatërrimtarja në historinë e njerëzimit. Një vështrim historik. Në vitin 1918, Gjermania humbi luftën e parë botërore kundër Antantës dhe nënshkroi aktin e kapitullimit në Versailles të Francës. U quajtë e vetmja përgjegjëse për luftën. Ju morën të gjitha kolonitë e tokat i kishte shkëputur Francës më 1870 vjetën dhe u detyruat paguante shumë të mëdha dëmsh për blegi. Vitet 1920-1930 kjerë vitet kur fortat e djathëna ekstremiste patën një rritjet e përparim të jashtë zakonshëm. Europa tridej e lëmonte me nëtësizme naziste, Anglia rezistonte, por gjendej në fshqit të mëdha. Churchilli, kur mori qeverin, ju të rështua popullët. Unë nuk u premtoj gjithë tjetër, veç gjak, lot e djeta. Bota u tërën, e të lenin dojë dhe në ekstaz, përmjet reklamave blitë, zhurmave e trupetave, propaganda naziste i bëte hosana dhe i thurte lavde e ditirambe rahën të tret dhe fyrerit. Gjermania ishte e pasyshme. Në këto kushte, në këto situatë, i ka të shete shmëduria e radhës ishte Rusia, ishte bashkësë të ti, dhe kjo nuk vënoj. Duke shkërë paktin e masturmimit me bashkësë të ti, a i më 22 qeshorë, 1921, sulmoj bashkësë të ti me 220 divizione. Kur u pyet, pse shkërë traktatin paktin e masturmimit, në vitë 1938, a i me fodullëk, mëndimadhësi, e arrogancë u përgjith. Gjermania e respekton marrëveshjet, pra që po sa i interesojnë asaj.
Më pas e morën fjalën dhe antarë të tjerë të Komitetit të Veteranëve, të cilët shfaqin mendimin e tyre në lidhje me mohimin ose minimizimin që i bëhet sot luftës nacionalshimtare dhe numrit të dëshmorëve të rënë gjatë kësaj lufte nga pseudohistorianët. Nga kort me materialin që mbajtë i meri, të cilat janë materiale dhe shifra të dalë nga vetë populli që ka bërë ato luftë në çdo shtetë të botës, edhe në vëndin tonë që kanë bërë, ata që kanë bërë luftën, ata kanë bërë dhe historinë. Por më shqetëson një gjë se pas dje dëgjova një historian i cili kishte bërë një bilanc dhe mbledh materiale, pseudo materiale, një farë orangutan që se gaboj, po, dhe kërkonte të zvoglonte dëshmorë, të bide dëshmorë deri në 5.000 dëshmorë. 4.000 farë. 3.500. I zvoglonte farë. Po kjo është mjaft shqetësuese se ishte futur aqja thella isa që mohon dhe dëshmorë tani. Po nuk pash në një historian tjetër të kundër vjej që t'i përgjigje atia për t'ja mohuar këto gjëra që bëjmë. Prandaj, neve aq sa fuqi kemi i mbrojmë këto gjëra, po këto do t'i mbroj edhe pushtetit që kemi në fuqi të nxjerrë historian të saj të majtë t'i kundër vjej këtyre, sepse mohojnë gjakun, mohojnë historinë, mohojnë një shtrahti komplet. Një propozim i vlefshëm u hodh edhe për mënyrën se si dhe se ku duhen adresuar këto përkujtime në ditën e sotme. Mos të mblidhemi ne që fëmijët në për këto datë historike dhe i tregojmë njëri tjetrin tashi çfarë është bërë, kur ne i dimë shumë mirë këto se i kemi një jetë të tërë, kush ka që në mosh partizan, kush veteran, kush ishë ushtarak e të tjera. Mu ka mendimi që a ka mundësi bashkia se është pushtet, lokal, bashkë me komitete organizatë e veteranëve, të organizatë e familje dëshmorëve, po kur them kështu, le t'i bëhet rrëtje deri lartë, se ne flasim që dekorohet X-i, po partia në pushtet e jona, unë di që me rast e 100 vjetorit, shumë njerëz që kanë bërë luftë, si që tha atje nga Turqilli që t'i jepet do më dhenë Qezari, t'i jepet Qezari, ne nuk i japim dot as Vidokapos, pa Lejmer Hoqës, i jepet dekorata natën, nga partia në pushtet, se mos e mërë të vesh kralë tjetër dhe dekorohet për shëmë dhe zbëhet asin gjë nga Komiteti Veteranëve, se thonë nuk jemi organizata pluraliste, ashtu në partia pluraliste. Po si e me gjithmand organizat e familjë dëshmorëve pluraliste? Je shokjat, ose Komiteti Veteranëve nuk merë pjesë, po ama është eligruar në këtë shtetë. Është, si mund të uash, nuk është kotë. Atërë në qovë se kjo, këj komitet, kjo organizatë, bën takime dhe i tregojmë njërë tjetit, unë jam me tre organizatë, ati e me dy, unë kam qënë x e ti ke qënë x, ta bladhe një kohë, u ka i ku kohë akte. Pra da, a ke mundësi të ashtërim, këtë parëvesh fëmi, ta, ku i kemi, qa për, e më posh atyre, ato peslave, ja shumë mirë ishin ato, ne mos t'i latërojë, bara, asme parti komuniste këto puna, asme një, përvendimi tim, lufta e popullit shqiptarë, në kuptimi, po ta bëjmë më të gjërë, unë mobilizua pa tjetër, dhe le të thuhet atje, edhe për e mërë hoqë gjatë luftës, se tërë gabime të tu i kemi ne, edhe ne rrinë, këtu, në me nuk ngrijemi për të thëmë dy lave, sepse nga shrohet kjo problem. E mërë hoqë është komandanti ushtrinës, deri këtu, bazë 24, s'ka probleme të cilat do më dhënë në histori, si edhe të ashim të uarisëm që këti kohet, si x-i dhe y-i. Po ama i qdo kështëri ka i komandant. Dhe ne themi që vrështuam në aliancën botërore. Që vrështuam në të aliancën e me? Vijimi përpjekjes për Shqiprin e sa ardhme, Shqiprin e sotme dhe atë të nesërme, shërbimi për lirin e vendit dhe për lirin dhe të drejtat e çdo qytetari, për mirëqenien dhe dignitetin e çdo shtrese dhe çdo individi, për zhvillimin e demokracisë dhe integrimin e vendit në familjen evropiane, për lulëzimin e lirisë dhe në pluralizëm të plotë të kulturës, shkencës e me radhë, është në të vërtetë nderimi i mirëfillt për sakrificën e atyre vajzave dhe atyre djemve, është në të vërtetë ajo që meritojnë në nderim të gjithë heronjtë dhe dëshmorët e luftës antifashiste nacionalshtrimtare. Është në të vërtetë rruga e vetme për të ngritur lart nderin e të rëndëve në atë luftë. Mesazhet e luftës antifashiste janë mesazhe që ne duhet të përcjellim me ngulm dhe pa asnjë lëkundje tek të gjithë përfaqësuesit e gjeneratës tjetër, tek çdo vajzë djalë që lindë rritet në këtë vend, që nuk do të ishte kurrë ky që është sot pa luftën antifashiste nacionalshtrimtare. Në fund të veprimtarisë, kryetaria e Komitetit të Veteranëve, zonja Neriman Gjivogli, falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen, referusin si dhe anëtarët e tjerë të komitetit.
qytetit për propozimet dhe mendimet e tyre. Më lejoni që në emrin tuaj të falenderoj shokun i merë për këtë referat të mirë që na lexoi. Njëkohësisht të falenderoj dhe gjithë shokët për mendimet që dhanë dhe ashtu si kurse dhe ju, ne nuk duhet të harojmë fitoren, ditën e fitores mbi fashizmin, e cila është vullosur me gjakun e mira dhe mira njerëzve, është vullosur me gjakun e atyre që kanë betur u lok, kanë betur pa këmb, kanë betur pa duar, kanë betur pa sy. Nuk duhet të harojmë masakrat që kanë bërë, fshatrat të tëra të djegura, qytetet të bombarduara. Ne kemi masakrat që janë bërë në Sarandë, në rrethin tonë, me mira njerëz që janë djegur në furat në kampet e përqendrimit. Këto nuk duhet t'i harojmë. Kam parasysh një roman të një shkrimtari gjerman që thoshte reportazh militar në gryk, ose prap një gjerman, kështu ka ndodhur, këto s'duhen haruar. Pra, edhe zëri jon në këtë ditë duhet të bashkohet, e të gjithë së bashku. Kjo nuk duhet të harohet. Kaq kisha, ju faleminderit. Partia Socialiste me drejtues politik të qarkut të Vlorës, zotin Damian Gjiknuri, ka prezantuar të strukturat e kësaj forcë politike në Sarandë kandidatët për deputet. Drejtuesi politik i qarkut të Vlorës, zoti Damian Gjiknuri, ka prezantuar në Sarandë para strukturave të Partisë Socialiste një pjesë të kandidatëve për deputet të qarkut të Vlorës. Është momenti që në 18 qershor, Saranda, ashtu sikurse dhe Delvina, Finiqi e Konispoli, të dalin masivisht në votime për treguar mbështetjen pas një lëkundje për shtetin ligjor, drejtsinë, punësimin e mirëqenien. Alternativa e Partisë Socialiste është e vetme që mund të ndërtojë shtetin që të gjithë duam, të fortë dhe të qëndrueshëm. Është shprehur Gjiknuri në takimin që ka patur me strukturat e kësaj forcë politike në Sarandë. Sipas tij, ajo çka është bërë deri më tani nga qeveria në qarkun e Vlorës është e konsiderueshme e megjithatë ka ende shumë probleme të cilat kërkohen të zgjidhen sa më shpejt, ka theksuar ai më tej në fjalën e tij. Më pas në këtë takim kanë marrë fjalën edhe kandidatët Alket Hyseni, Adrian Gurma, Andrea Marto, Suela Kotolloshi, Lindita Kondi e Ramis Hysi, të cilët falënderuan strukturat për mbështetjen dhe u angazhuan që me zgjidhjen e tyre deputet do të mund të luajnë rolin që u takon për t'u dhënë zgjidhje problematikave dhe gjendur pranë shqetësimeve të përditshme të qytetarëve. Le të ndjekim tani një informacion të shkurtër nga Bashkia e Konispolit. Në Bashkinë e Konispolit është organizuar një takim i thjesht në shtëpinë e mësuesit të parë Mursiotës, zotit Kozma Gogo, për vlerësimin e bërë nga kjo bashki duke vlerësuar me titullin qytetar nderi më datën 21 prill të këtij viti në festën e 100 vjetorit të shkollës shqipe në Mursi. Gjithashtu kryetari i bashkisë së Konispolit, zoti Shuaj Beqiri, ka dorëzuar tek bashkëshorti e mësuesit veteran dhe motra e mësuesit të ndarë nga jeta, zotit Dhimit Ermello, certifikat vlerësimi për punën e tij si misionari dijes. Po këtë ditë në Bashkinë Konispolit ka përfunduar dhe sistemimi rrugës në lagjin e re të Konispolit, ndërsa në fushën e Shals Markatit përfundoi sistemimi dhe betonimi i kanaleve vaditse. Kjo ka bërë që duke filluar nga sot fermerët s'do të vuajnë më mungesën e ujit për vaditje. Mbas shumë ndryshime dhe lëvizje të bëra kohët e fundit në policinë e shtetit, ka ardhur edhe ndryshimi në komisariatin e policisë së Sarandës. Duke filluar nga ditë e sotme, komisar Elion Ligarçi, specialist në sektorin për hetimin e korrupsionit në drejtorinë për hetimin e krimit ekonomik e financiar, në drejtorinë e përgjithshme për hetimin e krimit organizuar dhe krimit e rënda, transferohet shef i komisariatit të policisë së Sarandës. Ky ndryshim vjen pas shumë ndryshimeve dhe lëvizjeve të drejtuesve në policinë e shtetit. Ne të ndjekim tani dhe një informacion nga Komisariati i Policisë së Sarandës. Një ngjarje e rëndë, por që nuk është finalizuar, ka ndodhur në fshatin Xhar. Sipas policisë së Sarandës, policia ka arrestuar në flagrancë shtetasin Janaq Xeka, 44 vjeç, banues në fshatin Xhar, Bashkia Konispol. Policia ka bërë të mundur arrestimin e shtetasit Janaq Xeka, pasi ky shtetas ka tentuar të djegë me lëndë të djegëse benzin shtetasin venecialet PP 60 vjeç në banesën e këtij të fundit për motive të dobta. Personat janë fqinj me njëri tjetrin dhe kanë qenë duke konsumuar pije alkolike në banesën e të dëmtuarit. Materialet ju referuan prokurorisë për veprën penale, mbështetur në kodin penal Neni 88 plagosja e rënd me dashi.
Nderuar të rishikues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.